Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka ndërmarrë një plan masash për të dhënë një zgjidhje krizës së refugjatëve. Plani përfshin ngritjen e 5 qendrave të mbyllura në 5 ishuj të ndryshëm të Egjeut. Qeveria synon të vendosë 20.000 refugjat deri në fund të vitit. 5 qendrat e reja në ishujt Samos, Chios, Lesvos, Kos dhe Leros nuk do të kalojnë kapacitetin më shumë se 5.000 refugjat secila, duke zëvendësuar kështu qendrën e migrarkuar në Moira, ku situata sa vinte dhe përkeqësohej. Gjithashtu, plani Athinë zyrtare do të përfshijë dhe forcimin e rojës kufitare për shpejtimin e procedurave të azilit dhe kthimit, në një kohë kur vlerësohet se përkeqësimi i kushteve të motit do të zvogëlojë flukset. Sipas planit të ri të masave, kushdo që nuk përfiton azil në Greqi duhet të kthehet ose në Turqi ose në vendin e tij të origjinës. Por sfida më e madhe për qeverinë Athinë mbeten masat parandaluese. Mitsotakis tashmë ka dërguar mesazhe në Bashkimin Evropian se Greqia nuk mund të mbarte vetë me barrën e tërë BE-s. Sipas tij, Greqia nuk mund të përdoret si një parking për emigrantët dhe refugjatët dhe Unioni po injoron problemin i cili duhet të zgjidhet në nivel evropian. Ndërsa Ankaraja, sipas Athinës, duhet të mos përdor flukset migratore për presion ndaj Evropës.